Dashur gazetarë dhe gazetarë, dashur bashkëqytetarë. Ditën e djeshme, numri i fataliteteve i raportuar nga qeveria ka arritur 499 të ndarë nga jeta për shkak të koronavirusit. Shifra e vërtet është shumë më e lartë. Sistemi shëndetësor e ka kapluar kolapsi dhe paniku, mungesa e testeve, e tamponave, si dhe mungesa pajisjeve bazë, është një nga arsyet kryesore të shpërhapjes me shpejtësi të infeksionit, sepse rolin frenues që duhet të luante sistemi shëndetësor nuk e luan dot për shkak të mungesës së pajisjeve bazë, duke nisur me tamponat, me kitet e testimit. Këto janë të vërtetat e patjetërsueshme, të cilat njeriu përgjegjës për këtë situatë do t'i fsheh pas shfaqeve të shëmtuara dhe gjuhës vulgare. Ndaj jam sot këtu përsëri para jush për t'i përsëritur këto të vërteta dhe për të konstatuar se kjo gjendje paniku i përgjithshëm që kaplon popullatën dhe shëndetësinë ka një dhe vetëm një shkaktar, ka një dhe vetëm një përgjegjës. Ky është njeriu i cili vazhdon të paguaj parat e taksave të shqiptarëve, mafias së plerave. Ky është njeriu që vazhdon të vjedh në kohë pandemie parat e shqiptarëve. Dhe cilat janë rezultatet? Po ju lexoj vetëm një nga 10 mesazhe që kam marrë gjatë këtyre ditëve. Ky është i para 2 ditëve. Dhe në fakt ka ardhur më njëherë pasi mbyllëm konferencën për shtyp së bashku. Zoti kryetar, unë që po ju shkruaj jam emri plot. Kemi 2 javë që kemi dalë pozitiv. Jemi të regjistruar në spitalin infektiv të Korçës. Përgjigjen e kemi marrë mbas 8 ditëve. Ilaçet dhe analizat kostojnë shumë. Vetëm policia ka ardhur në shtëpi për të mos na lejuar dalim jashtë. Që prej ditës djeshme duhet kryenim tamponin e dytë, por na than nuk ka tampona. Kjo është e vërteta. Dhe thanë që ka mundësi të mos kryet tamponit dytë. Kushtet në spital janë skandaloze, mjekët janë të mrekullueshëm, por spitalet janë një repart me ushtar, por me gazerma bosh dhe pa armë. Kam dhe fotot e spitalit infektiv, ku trajtova për 10 ditë. Me respekt edhe njëherë emri dhe mbi emri personit që më ka shkuar bashkë me numrin e tij telefonit. Kjo është situata në Korçë. Ky është një qytetar korçar, i cili tregon atë që tha dhe mjeku, dje që u sulmuan në mënyrën më të egër nga kryeministri i vendit, vetëm e vetëm për të fshehur të vërtetën. E vërteta është që nuk ka mjaftueshëm tamponime. E vërteta është që Shqipëria ka numrin më të ulët testimeve. Përmes numrit të ulët testimeve mbahet e ulët në mënyrë artificiale edhe shifra e infeksioneve. Numri i infeksioneve është shumë më i lartë se sa ai që raportohet. Për shkak të kësaj politike të fshehjes të së keqes, edhe numri i vdekjeve të raportuara është shumë më i ulët se sa numri i vdekjeve reale për shkak të koronavirusit. Pra, Edi Rama, ministri i Shëndetësisë dhe njerëzit përgjegjës për këtë situatë janë dy fish përgjegjës, dy fish fajtorë. Së pari nuk kanë marrë asnjë mas të vetme për t'i dalë përpara situatës, ndonse kanë qenë paralajmëruar nga ekspertët, ndonse kanë qenë paralajmëruar nga opozita, ndonse OBSH-ja vetë ka lëshuar udhëzim pas udhëzimi për të marrë masa paraprake. Përkundrazi, kanë vazhduar të bëjnë numrin më të ulët testimeve në Ballkan, numrin më të ulët testimeve në Europë. Dhe si rezultati kësaj, numri infektimeve është shtuar shumë më shumë se sa nëse situata do të mbajë në kontrol përmes testimeve me të paktën 2500 testime në ditë, siç kemi kërkuar, dhe do të ndiqeshin, do të izoloheshin e do të ndërprehej kështu sa është e mundur zinxhiri infektimeve. Së dyti, Edi Rama dhe qeveria e tij janë fajtor dhe përgjegjës për fshehjen me qëllim të zvërtetës. Dhe së treti, e gjitha kjo bëhet jo për të kursyer lekët e shqiptarëve për një ditë më të zezë, siç ka pretenduar sot nga gërmadhat që vazhdon të vizitoj me fjalë boshe dhe sulme kundër opozitës. Jo, po të ishte për të kursyer paratë e shqiptarëve, Edi Rama nuk do të vazhdon të paguante mafjen e plerave. Këtu kam një statistikë nga thesari shtetit që tregon se pagesa totale
vetëm për mafjen e plerave, vetëm për inceneratorët, ka arritur në 13.7 milion euro gjatë kohës pandemisë. Në qofë se parat e shqiptarve, do në t'i kursesh për një ditë të zesë, kjo është dita e zesë për cilën duhet i kishe kursyer dhe për cila duhet i kishe përdorur. Testimet me mbi 2500 në ditë, pajisja mjekve dhe infermierve me pajisjet mbrojtëse, rritja e kapaciteteve spitalore, përgatitja mjekut familjes me protokolle standarde, rimbursimi i ilaçeve për çmimet me COVID, të gjitha këto mund të ishin financuar me këto para dhe do të kishin ngadalsuar dhe frenuar për hapin e pandemisë, do të kishin ulur numrin e të infektuarve, do të kishin ulur numrin e viktimave. Edi Rama i ka parat, por zgjedh dhe vendos të vjedh bashk me mafjen e plerave. Dhe kjo është arsyeja pse ditë pas dite, prej më shumë se 2 javësh, po i ikën përgjegjshmërisë, nuk përgjigjet dhe mundohet ta zhvendos debatin përmes gërvëreve dhe batutave të tij të lodhura, kudo tjetër përveç se te kolapsi i shëndetësisë dhe kolapsi i ekonomisë. Dje, sot, me siguri dhe nesër, njësoj si që kam thënë, si një prestigjator i lodhur, do të vazhdoj të hap lloj-lloj diskutimesh e gërvërësh e batutash, vetëm e vetëm mos t'ju jap përgjigje pyetjeve që i shtrojmë tash 5 javë. Pse nuk e rrit numrin e testimeve? Pse nuk paguan bonusin për mjekët dhe infermierët? Pse nuk merr masa për spitalet që të mund të trajtojnë çmimet kudo dhe jo vetëm në 2 spitalet COVID, të cilat janë afër kolapsit total? Pse nuk paguan, njësoj si çdo vend tjetër, ata që janë nevojë akute, si për shembull njerëzit që kanë humbur vendet e punës, familjet nevojë ekonomike, pensionistët? Me këto 13.700.000 euro që i ka paguar këto 6 muaj inceneratorëve, mund të kishte dhënë bonusin për 1.000 euro 13.700 bizneseve që mos të falimentonin. Mund të kishte paguar bonusin për 2.000 lekësh për 6 muaj për 140.000 pensionistë. Mund të kishte paguar 17.400 krye familjar me 160.000 lek për 6 muaj për pagesën e papunësisë që ka shkaktuar kriza dhe keq menaxhimi nga qeveria. Por ka zgjedhur të bëj kundërtën. Ka zgjedhur të jap mafjas së plerave 2.2 milion euro vetëm për inceneratorin e Elbasanit, 3.3 milion vetëm për inceneratorin e Fierit, 8.2 milion vetëm për inceneratorin e Tiranës, për cilin, si që patë dhe dje, është bërë dhe pagesa e fundit nga Thesari. Dhe tani vjen pjesa më kriminale e gjithë kësaj sjellje. Mbrëm, gjatë punimeve të parlamentit, e dëgjuat ministren e shëndetësisë që tha do të zgjedhim kush do të trajtohet dhe kush nuk do të marrë trajtim. E dëgjuat, besoj apo jo? E dëgjuan gjithë shqiptarët tek e tha me zë dhe me figurë, do të zgjedhim kush do të trajtohet dhe kush nuk do të marrë trajtim. Pse? Pse kemi ardhur në këtë pikë? Sepse paratë që duhet shkonin për të trajtuar të gjithë çmuret me COVID, paratë që duhet shkonin për të mbështetur sistemin shëndetësisë, i kanë vjedhur. Kjo është e vërteta. Kush ia jep të drejtën Edi Ramës dhe kukullave të tij të vendosin kush duhet marrë trajtim dhe kush jo? Çfarë është kjo? Çfarë është kjo përveç e krim më i rëndë se ky? A mund të ketë ndaj qytetarëve? Taksat jo ka marrë, faturat ju a vjel, parat i qonë tek mafja plerave dhe pastaj thot do vendos kush do marri trajtim dhe kush jo. Me fjalë tjera, kush do jetoj e kush do vdes. Jo sepse nuk ka para, po sepse parat e taksave tuaja të dashur qytetar i ka marrë dhe i ka quar tek mafja e plerave, i ka quar tek inceneratorët, i ka quar tek koncesionet korruptive, i ka quar tek zyrat e luksit, i ka quar tek kilometrat pesfish, çmimin e tregut. Në kohë pandemie ka vazhduar të vjedh parat e taksave të shqiptarve dhe tani thot do vendos se kush do të marrë trajtimin dhe kush jo. Po thuaj se 500 vdekje të raportuara, po thuaj se 20.000 infeksione, shifrat zyrtare, dhe Edi Rama vazhdon të talet me shqiptaret
vazhdon sportin e ti që kushton jetë të sulmeve kunder opozitës, të sulmeve kunder gazetarve, vetëm e vetëm që mos t'ja përgjigje. Ku e gjendë të drejtën të vendosësh se kush do t'jetoj e kush do t'vdes? Ku e gjendë të drejtën të vendosë se kush do t'trajtohet e kush nuk do t'marë trajtim? Kur parat me cilat mund t'trajtohet këdo në nevoj, i ke marë dhe ja ke quar klientve të tu mafja së plerave. Se jeni bërë njësh, e mbyllë dhe partin, tek landfili i Elbasanit, tek inceneratori i Elbasanit. Shrasti parë dhe uroj i fundit në botë që një drejtus e fut partin në një vend grumbullim plerash, vetëm e vetëm për të mbrojtur krimin e shëmtuar të vjedhjes së parave të shqiptarve në kohë pandemie. Nuk ka asnjë justifikim tjetër për këtë kolaps dhe këtë përkeqësim që vazhdon nga dita në ditë. Sot duhet me urgjencë të merren masa që kolapsi mos të thellohet. Sot duhet me urgjencë prokuroria të shpallë masat paraprake për të ndaluar vjedhje më teshme të thesarit shtetit. Duhet që të gjitha spitalet të përgatiten dhe të kenë mbrojtjen dhe pajisjet minimale për të përballur me valën në rritje të infeksioneve. Duhet transparencë reale për numrin e të infektuarve dhe numrin e fataliteteve. Duhet mbrojtje për mjekët dhe infermierët. Duhet rimbursimi plot i paketës se ilaçeve për gjithë ata që trajtohen në shtëpi. Duhet patjetër që shqiptarët, si çdo vend tjetër në Ballkan, s'po flasim për Europën, të marrin mbrapsht si shërbime parat e taksave që kanë paguar kokër më kokër, dhe jo që këto para tu vidhen edhe në kohë pandemie nga mafja e plerave me në krye kryeministrin e vendit. Ndaj, sot kam një thirrje për çdo media. Jemi në emergjencë jetë a vdekje. Jemi në një emergjencë shëndetësore. Mos e lejoni propagandën e shfrenuar të një njeriu të kapur me presh në duar duke vjedhur bashkë me mafinë e plerave të dominoj. Mos e lejoni të bëj asnjë hap pa i dhënë përgjigje këtyre pyetjeve. Pse nuk merr masa për të rritur numrin e testimeve? 2500 testime në ditë është minimumi për të përballur me këtë val. Pse nuk merr masa për të rritur numrin e testimeve? Pse nuk paguan bonusin për të gjithë mjekët dhe infermierët shqiptarë si pas propozimit tonë? Thua nuk kam para, po para për të paguar inceneratorët, ku i gjete? Janë para të shqiptarëve, para për plerat dhe mafinë e plerave ke, para për të paguar për shëndetin e shqiptarëve nuk ke. Bëni punën tuaj të nderuar media shqiptare, ju drejtohem edhe pronarëve, edhe kryeredaktorëve, gazetarët u bëjnë gjithçka, jam vetë dëshmitar. Mos e lejoni këtë të papërgjegjshëm të na fusë në kurthin e rritjes së vdekjeve dhe të smurëve vetëm prej vjedhjes dhe papërgjegjshmërisë së tij. Gozhdojeni nga mëngjesi deri në darkë në çdo ekran me pyetjet. Pse nuk rrit numrin e testimeve? Pse nuk paguan mjekët dhe infermierët me bonusin që ke premtuar? Pse nuk përgatit të gjithë strukturën shëndetësore për të përballur me virusin kudo në Shqipëri, duke nisur me mjekun e familjes, me spitalet rajonale? Pse ke lejuar që spitalet rajonale të kthehen në vatra infeksioni? Spitalet të tëra po dalin jashtë funksionit për shkak të infektimit të mjekëve. Kur do të ndalësh vjedhjen e parave të shqiptarëve dhe dërgimin e këtyre parave tek njerëzit në nevojë, tek të smurët, tek pacientët dhe familjarët e tyre, tek mjekët, tek infermierët? Kur do të rrisësh numrin e testimeve dhe të japësh fund vjedhjes dhe batërdisjes buxhetit, që është e vetmja arsye pse kemi numrin më të ulët të testimeve në Europë? Kjo kushton jetë. Këto janë shifrat reale. Këto janë pyetjet reale. Të tjerat janë një përpjekje dështuar për të fshehur përgjegjësin dhe në fakt krimin që Edi Rama dhe banda e tij po bëjnë mbi shëndetin e shqiptarëve. Çdo gjë tjetër
Gërvërët e vjetra, traumatizmës politike të diramës, batutat e lodhura, daljet e përsëritura mbi gërmadha, të gjitha bën vetëm me një qëllim për të ikur këtyre pyetjeve. Ne si opozitë dhe unë personalisht kemi bërë, do të bëjmë çdo ditë detyrën tonë. Por kjo nuk është betejë politike, nuk është betejë për mua, as për Partinë Demokratike, as për opozitën, është betejë për shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Është një tsunami që po merr përpara. Mira shqiptar, të pambrojtur. Pa asnjë të ardhur, pa asnjë kujdes shëndetësor, ju a lexova se shtoni nga Korça, e dëgjua dje se shtuaj nga Durrësi. Ndaj, le të bëjmë gjithë secili betejën tonë, që paratë e taksave tona, të taksave tuaja, në këtë moment, kolapsi, të shkojnë tek shëndetësia, të shkojnë tek testimet, tek testimet, tek testimet, të shkojnë tek mjekët dhe tek infermierët, dhe jo të glabërohen e të vidhen për ditë, e për javë nga Edi Rama dhe mafia e plerave. Nuk ka e nuk mund ketë, qofsha e gabuar, temë më të rëndësishme se kjo. Nuk ka e nuk mund ketë gjë më të rëndësishme se jeta dhe shëndeti i njerëzve. Nëse këto masa do ishin marrë 5 javë më parë kur propozuan planin, sa jetë mund të ishin shpëtuar? Drejt për drejt nga ata që kanë humbur jetën, drejt për drejt nga ata që nuk janë trajtuar edhe për smundje sekondare të tjera për shkak të kolapsit të Covidit. Sa familje do të kishin pasur një paket minimale ndihme ekonomike? Plani ynë me 5 pika bazohet tërësisht në mundësitë aktuale të shtetit shqiptar për të financuar edhe shëndetësinë, edhe të papunët, edhe biznesin e vogël, edhe për të rimarrë në punë ata që kanë humbur vendin e punës, edhe për të trajtuar problemin e mprehtë që po zmadhohet ditë për ditë të infeksioneve në shkolla, edhe në mundësitë e buxhetit të shtetit. Por kërkon diçka, kërkon një kryeministër që nuk vjedh paratë e shqiptarëve bashkë me mafinë e plerave, kërkon një kryeministër që nuk vjedh bashkë me koncesionarët dhe me tendrat pesë fish çmimin. Nuk është koha për të tallur me shëndetin e shqiptarëve. Është koha për të marrë masa urgjente tani, për të ndalur vjedhjen dhe për të çuar paratë e shqiptarëve tek shëndetësia dhe tek shëndeti i tyre. Koha për të tallur me shqiptarët duhet të marrë fund sot, se do të marrë fund pas 25 prillit, këtë e dim të gjithë. Dhe pas 25 prillit, Edi Rama dhe banda tij nuk do të kenë më mundësi të bëjnë shaka me shqiptarët. Por deri me 25 prill, çdo ditë që kalon kushton jetë njerëzish. Numri infeksioneve rritet, numri të papunëve rritet. Dhe ju bëj thirrje të gjithë atyre që kanë përgjegjësi para shoqërisë, duke nisur nga mediat, ta mbajmë të gjithë vëmendjen tonë sot e në ditët në vim të kjo çështje për jetë a vdekje, për shëndetin e dashurve dhe familjarëve tanë, për ekonominë e familjeve tona dhe për ekonominë e Shqipërisë. Osman Stafa, News 24. Zoti Basha, ditën e sot me kryeministri i vendit në vazhdim të akuzave që ju keni bërë përgjatë gjithë këtyre kohëve ndaj tij ka bërë një deklaratë, po citoj në fakt që ju thoni prallla, pasi nëse paratë shpenzohen sot për sot, nesër do të vdesin njerëzit rrugëve nga papunësia dhe teksa qeveria nuk do të ketë asnjë lek të paguaj infermierët. Ndërkohë për numrin e testimeve që ju kërkoni që të rriten, thotë që nuk është ai personi i cili duhet të vendos. Keni një koment? Ai është personi që vendos që lekët ju shkojnë inceneratorëve. Pra nuk është e vërtetë që po i ruan lekët për një ditë më të zezë. Lekët po ju paguan mafias plerave. Ju lutem që ose keni, kjo është pagesa e datës 27, 3 ditë më parë. Ja ku e keni. Keni pagesa tjerat më pashme? I kemi nxjerrë të tjerat. 2 milion euro javën e kaluar. Ja ku janë parat, zoti Stafa. Ja ku janë parat, nderuar koleg, zotit Stafa, dashur qytetar, ja ku janë parat. Kjo është një skedin e thesarit të shtetit. Këto janë pagesa të autorizuara nga Edi Rama. Thot po i ruaj parat për një ditë më të zezë, parat po ja paguan mafias së plerave. Kjo është e vërteta. E zezë bitbardh, ja ku e keni. Të njëjtën gjë ka bërë dhe javën e kaluar. A kemi qenë këtu bashkë kur ju nxora pagesën tjetër për 2 milion eurosh?
Dhe tjetërën prej 250.000 eurosh. Jaf për jaf paguan milionat e taksave të shqiptarve për mafjen e plerave. Për punë që nuk kryhen. Për para që glabrohen dhe zhduken parajsa fiskale. A nuk ishte ky që bëri tendera sekret dhe kur nuk u hetua se si u blen ato pajisje me shumë fish çmimi në kulmin e pandemisë? Ja ku e keni përgjigjen. Që të merrem me gojen e ti të shturur është pikrisht ajo që do ai. Nuk kam nevojë të merrem me gojen e ti të shturur. Është tentativ për të hequr vëmendjen nga këto fakte. Ja ku janë faktet. Faktet flasin vetë. Miliona të vjedhura, javë për javë, ditë për ditë. Dhe sa herë që kapet me preshënduar, nuk është përgjegjësi e ti. Testimet nuk çekan përgjegjësi e ti. Ky që del 24 orë në ditë për gjën më të vogël, për gjën më të rëndësishme për të frenuar shpërhapjen e virusit, s'qen ka përgjegjësi e ti. Ky që del dhe merr pengje edhe fëmit për propagandë, testimet që janë gjëja kryesore kundër pandemisë, nuk është përgjegjësi e ti. A ka njëri që e beson këtë? Ja ju a themun ku është lidhja. Ja pse s'ka testime. Sepse parat për testime shkojnë për mafin e plerave. Pra vidhen i nderuar Zoti Stafa. I parapriva pyetjes tuaj, sepse gjatë kësaj jave, duke kulmuar me dje dhe me sot, ky njeri ka thënë lloj-lloj gjërash vetëm për të hequr vëmendjen nga këto fakte. Vetëm që shqiptarët t'i shkojnë mbrapa budallëqeve dhe gërvërreve që këput nga mëngjesi deri në darkë. Dhe ju kërkoj si shoqëri, si njerëz të mençur dhe të përgjegjshëm, mos ta lejojmë të na hedh hi syve. Mos e lejoni t'ju ashesë sapunin për djathë. Ja ku janë faktet. Prandaj jam këtu ditë për ditë për të ballafaquar faktet, të vërtetat, jo gërvërret. As retorikën boshe, as propagandën. Parat duk po ruhen për një ditë të zezë. Parat po shkojnë në vrimat e zeza të mafjes. Parat po vidhen, prandaj s'ka testime. Parat po vidhen, prandaj spitalet janë atë gjendje. Parat po vidhen, prandaj del Manastirliu dhe thot, do vendosim kush do trajtohet e kush jo. Do vendosim pra kush do jetoj dhe kush do vdes. Ky është krimi më i rëndë. Një pyetje dytë, ju vazhdimisht keni deklaruar se do të qëndroni marrëveshjes së 5 qershorit duke kundërshtuar ndryshimet në kushtetuese të 30 korrikut të cilat prodhuan dhe ndryshimet në kodin zgjedhor. Nga dita e djeshme, dim fare qartë që ato tashmë ndryshime janë fuqi. A do i pranoni këto ndryshime, pra do shkoni në zgjedhjet e 25 prillit me këto ndryshime dhe në qoftë se po, cila do të jetë taktika elektorale që do të përdorë Opozita e Bashkuar? Për këtë pyetje, dua t'ju them të njëjtën përgjigje që i thash dhe Anisës, që i dhash dhe Anisës dje, dhe më kuptoni që nuk mund të futem më shumë detaje. Nuk ka formulë ta ndalë ndryshimin. 90% e shqiptarëve duan ndryshimin sot që flasim. Ne do bëjmë gjithçka që ky ndryshim të vijë me koston sa më të ulët për shqiptarët. Por që Edi Rama nuk do të ketë më mundësi të tallet pas 25 prillit me shqiptarët, kjo është e vendosur. Hakun do ta marr. Mirë do të ishte ta marr me votë. Por sido që të jetë, me 25 prill shqiptarët do të çlirohen nga Edi Rama dhe nga ky makth. Me 25 prill do të nisë një ndryshim i vërtetë për gjithë njerëzit. Se si qysh tek është në dorën tonë, është në dorën e gjithë atyre që duan ndryshim, që janë sot një shumicë absolute përtej kufive të partive politike. Por që është i pashmangshëm, për këtë t'jesh i sigurt. E vetmja gjë që ka ndorë Edi Rama, është të lejoj që ndryshimi të bëhet me votë dhe normalisht. Por hakun do t'a marrë, si me votë, si me çdo skenar tjetër që do t'i detyroj shqiptarët, largimi i ti me 25 prill është i vullosur nga shqiptarët. Nuk do t'ket më mundësin të talet me shqiptarët me 26 prill, e t'i vjedhë, e t'i vendosë.
për para zgjedhjesh, ti do trajtohesh, ti nuk do trajtohesh, sepse Edi Rama vjedh parat e taksave dhe i qonë tek mafja plerave. Rukova Dunisha, Shijak Televizion. Zoti Basha, ju vazhdimisht po denonconi aferat korruptive me koncensionet dhe situatën e rënduar pandemike. Ndërkohë qeveria, po jo vetëm, edhe LSI-a kanë vazhduar fushatën elektorale duke zbarkuar në teren. Kur do e shohim Partinë Demokratike në takime drejt për drejt me qytetarët? Kemi qenë, do vazhdojmë të jemi. Po kjo nuk mund të zhbëj detyrën tonë për të bërë transparencë në një moment të tillë dhe para një imperativit tillë që ka të bëjë me jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Sot jemi në detyrën tonë për të shërbyer interesit njerëzve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme se sa propaganda e Edi Ramës për të shmangur përgjigjet për këto pyetje që ja përsëris këtu ditë për ditë dhe që ju kërkoj dhe ju si media të ja përsërisni pa pushim. Ervin Koçi nga Euronews do të vinë. Ditën e djeshme grupi teknik i ekspertëve propozoi masat e para shtrënguese pas atyre të muajve mars-prill. Si komenton kryetari i Partisë Demokratike nëse ky grup do propozojë një mbyllje të dytë, një karantinë të dytë për gjithë vendin? Nuk ka asnjë dyshim që ai grup po vepron si fasadë për dështimet e Edi Ramës. Edi Rama ka dështuar me qëllim keq menaxhuar dhe ka dështuar me qëllim menaxhimin e krizës së koronavirusit. Arsyet ju a shpjegova gjerësisht në fillim të këtij bashkëbisedimi. Parat që duhet shkonin për shëndetësinë, parat që duhet shkonin për pacientët, parat që duhet shkonin për ekonominë, Edi Rama i ka harxhuar për një grusht shokësh, miq, klientësh, oligarkësh dhe mafjen e plerave. Dhe e gjithë përgjegjësia për këtë pikë ku kemi ardhur sot është e ti dhe nuk mund të fshihet pas asnjë grupi ekspertësh. Ekspertët e vërtet kanë folur kur kemi folur ne, madje kanë folur edhe para se të flisnim ne dhe kanë kërkuar rritjen e numrit testimeve. Kanë kërkuar rritjen dhe përgatitjen e kapaciteteve spitalore. Kanë kërkuar rimbursimin e paketës ilaçeve, njësoj si ne. Këta janë ekspertët e vërtetë shqiptarë, të tjerët janë një fasadë për keq menaxhimin dhe dështimin e Edi Ramës me pandeminë. Edhe një, më falë, në qofë se do të ishin marrë këto masa, zoti Koçi, qofë se këto masa do të ishin marrë, situata do të ishte shumë më e lehtë për të përballuar se sa që po bëhet nga ora në orë, nga dita në ditë. Prandaj propozuam para 5 javësh se e gjithë detyra qeverisë, e gjithë detyra vendimmarrësve është i paraprit keqës. Dhe nga që kemi 5 javë që e kërkojmë të ditë për ditë, shpresoj që të paktën ju dhe ata që na kanë ndjekur e kanë qartë që nuk ka asnjë alibi pse nuk janë marrë masat në kohë. Masat nuk janë marrë sepse Edi Rama ka vazhduar të mbush xhepat e tij dhe të oligarkëve me lekët e shqiptarëve. Ndaj çdo dështim dhe çdo mas kufizuese është drejt për drejt rezultat dhe produkt i këtij dështimi në menaxhimin në kohë dhe marrjen e masave në kohë. Dhe është tregu si nuk ka pasur asnjë plan për të ndihmuar njerëzit, asnjë plan për të ndihmuar sistemin, por vetëm e vetëm është fshehur dhe vazhdon të fshihet ndërkohë që vazhdon të vjedh paratë shqiptarëve. Në vazhdim e pyetjes së zotit Stafa, kryeministri sot vazhdoi dhe tha që edhe Franca, edhe Gjermania ka një numër të lartë të testimeve, por nuk po frenohen infektimet. Ndërkohë ju vazhdimisht keni denoncuar faturat që paguhen nga ana e qeverisë për investimet. Dhe në këtë kushte... Si... Jo për investime, për vjedhje. Të faturat që shkojnë të incineratori plerave që se ekziston, nuk është investim, është vjedhje.
për të të paktën bijem dakord. Nëse kundërshtoni dhe këtë, ma thoni. Kjo është vjedhje, kjo nuk është investim. Ju lutem. Po, tani, çështja është fare e thjeshtë. Gjermania po merë masat që të paguaj deri në 75% të gjiros humbur biznesit vogël. Franca po merë masa që të paguaj shuma të mëdha të atyre që detyrohen të qëndrojnë në shtëpi për shkak të masave shtrënguese. Mos u krahaso me Gjermaninë dhe me Francën, se del si rruar qethur ky hajduti që kemi në kryen. Krahaso me Maqedoninë e Veriut. Krahaso me Maqedoninë e Veriut dhe shiko që kanë bërë paketë të tretë, paketë të katërt. Do ky vazhdon edhe në rritjen më të madhe të numrit të infektuarve të paguajë inceneratorët. Ky është dyshimi. Nuk ka justifikim për këtë. Pa diskutim, rritja e numrit testimeve rrit aftësinë e sistemit shëndetësisë për të evidentuar, izoluar dhe ndërprer zinxhirin e infeksionit. Të se kam thënë unë, këtë e ka thënë OBSH-ja, kjo është e faktuar. Sikundër numri testimeve më i lartë, tregon edhe numrin e vërtet të infeksioneve. Sa më pak testosh, aq më pak të infektuar do të dalin, apo jo? Sa më shumë testosh, aq më të qartë e kese ku është infeksioni dhe merë masa. Po që të marrësh masa do të thotë në radhë parë, të rrisësh kapacitetet spitalore, që ky nuk e ka bërë dhe s'kan plan ta bëj. Do të thot paguash, të motivosh, të mbrosh, të pajisësh mjekët dhe infermierët, që ky nuk e ka bërë. Do të thot të rimbursosh ilaçet atyre që detyrohen të kurohen nga shtëpia, që ky nuk e ka bërë. Dhe për të shmangur të gjitha këto, e ka fare thjesht, i mban testimet në numrin më të ulët mundshëm dhe pastaj del në parlament dhe thot do vendosim kush do trajtohet dhe kush nuk do trajtohet. Do me thëmë, do vendosim kush do të jetoj dhe kush do të vdes. Ky është thelbi. Do të vendosim kush do të jetoj dhe kush do të vdes, pse që të vazhdoj të vjedh me tre inceneratorët. Ky është thelbi, kjo është e vërteta. Të tjerët janë palavra për t'i bërë njerëzit të hanë sapunin për djathë. E vërteta është që vendi ka patur dhe ka mundësi financiare për të përballur, por ka një kryeministër që dhe në kulmin e pandemisë vazhdon të vjedh paratë e tyre. Ka qështë. Keni vazhdim pyetjes? Përshëndetje, Elda Minga Topçano. Zoti Basha, ju flisnin për më shumë testime dhe kontrole, ndërkohë nga ana tjetër, aleatja juaj, Monika Kryemadhi, thotë se nuk beson në Covid, por beson në Zotë. Duke detyruar që edhe kjo deklarat i bëjë njerëzit që të mos mbrohen nga Covidi, pra të mos vendosin masat, maskat dhe të mos marrin masat e duarat kundra këti virusit. Cili është komenti juaj për këtë deklarat? Pra nëse është në dorë të Zotit, i bie që të mos kryen testime, ashtu si kurse thoni dhe ju. Shikoni, ju po thoni që Edi Rama nuk bën testime sepse beson që nuk ka Covid, këtë po thoni? Aleatës tuaj, Monika. Po, aleatëja ime nuk është në qeveri. Nuk merë vendime. Mund thot mendimin e saj, për mendimin e saj pysni direkt, s'keni pse të pysni mua për mendimin e saj. Pytja që kam unë është, Edi Rama nuk po bën testime sepse nuk beson të Covidi? Përgjigja është jo. Edi Rama dilte si lugat nga mëngjesi deri në darkë dhe kur kapi telefonin, ku është tani? Pse i fshihet përgjegjësisë që ka? Na kanë bërë në për Gërmadha. Shkon në Gërmadha, bën deklaratën, ikën ai, ikën dhe makinerit. Pse? Sepse nuk do të përballet me përgjegjësinë që ka. Përgjegjësia që ka është që paratë e testimeve po ja jep mafias inceneratorëve. Mafia inceneratorëve po paguan disa media që të mbyllin gojën. Ky është rrethi me cilin është futur shoqëria shqiptare. Shqiptarët paguajnë taksa. Taksat nuk shkojnë as për testime, as për trajtime, shkojnë te mafia plerave, mafia plerave mbyll ekranet që kjo mos dalë. Dhe po mos dalun ditë për ditë këtu, duke i denoncuar, ju e dini fare mirë që shumica ekraneve e censurojnë këtë. Pse? Sepse për fat keq janë bërë pjesë e këtij rrethi që po kushton jetë dhe shëndet njerëzish. Kjo është e vërteta. Të tjerat janë pa pik vlere sot.
kur dhjetra qytetarë prap do të humbin jetën për shkak të Covidit, e qindra të tjerë do të jenë pamundësi për të trajtuar, sepse paratë që do të shkonin për trajtimet e tyre, Edi Rama e jep mafjes plerave. Prandaj ju ftova në fillim të konferences, kryeredaktorët dhe pronarët e medjave, se ju e bëni detyrën tuaj. Janë para gjaku, paratë e mafjes plerave që ju mbyllin gojën dhe ekranet tuaja. Janë para me cilat Edi Rama dhe mafja e plerave po shkaktojnë në Shqipëri një katastrofë të vërtet shëndetësore. Sa më shumë të mbyllni gojën, aq më keq do të jetë për shëndetin e shqiptarëve, por virusi nuk diskriminon. Sikur asgjë tjetër për interesin tuaj dhe të familjeve tuaja, jepini fund autocensurës së mafjes së plerave. E keni detyrën ndaj shëndetit tuaj, të fëmijëve dhe prindërve tuaj. Është fare e thjeshtë. Nëse këto para nuk do të shkonin në xhepat e mafjas plerave, vetëm me pagesat e inceneratorëve do të mund të bëshin shumë fish më shumë testime, do të mund të pagueshin mjekët dhe infermierët, do të mund të rimbursoheshin ilaçet e të smurve me Covid, do të mund të përgatiteshin spitalet që njerëzit mos të vdisnin rrugëve e trotuareve. Kaq e thjeshtë është. Mbajeni të fokusuar vëmendjen tuaj, sepse nuk bëhet fjalë as për zgjedhje, as për politikë, bëhet fjalë për shëndetin dhe jetën e njerëzve. Dhe bëni gjithçka që keni në dorë, sa nuk është tepër vonë. Ermal Rizaj nga Syri Televizion. Sot presidenti Meta në tryezën në nisma kombëtare për referendum deklaroi se duhet të miratohet sa më shpejt ligji i referendumeve. A do ta ketë presidenti Meta mbështetjen tuaj zoti Basha dhe të opozitës? Sot e gjithë vëmendja ime është e krizës shëndetësore. Për çështjen e referendumeve jam shprehur dhe i qëndroj plotësisht asaj që kam thënë të kaluarën. Kështu që nuk mendoj se është momenti për ta rikthyer këtë, sepse me të vërtetë në këtë moment e shoh si një devijim nga kjo krizë e thellë që ka kapluar vendin, shëndetësinë, me pasoja shumë të rënda për jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Qëndrimi im për referendumet nuk ka ndryshuar, ai që ka qenë ai është. Faleminderit.